Pas 20 seancë maraton diskutimesh, Kuvendimi ratoi në orët e para të së premtes projekt buxhetin dhe paketën fiskale 2018 me 75 vota pro. Mbyllet votimi, 75 vota pro, 27 kundër, 17 s'kanë marrë pjesë në votim, miratohet projekt ligjin parimi për buxhetin e vitit 2018. Por çfarë përmban ligji më i rëndësishëm financiar i vitit? Buxheti parashikohet në shifrën prej 497 miliard lek, një shumë kjo që do të përdoret për paga, investime, pagisa borxhi e të tjerë, ndërsa për të dytin vit me radhë borxhi publik do të shënojë rënje. Sipas parashikimeve, vitin e ardhshëm nuk pritet të ketë rritje pagash në tërësi për administratën, por vetëm për sektorët prioritar si arsimi, shëndetësia dhe indeksim për pensionistët. 2018 do të shënojë një rritje të ndjeshme të investimeve në infrastrukturë me një shifër rekord, 16% më shumë se viti aktual. Investimet do të përqendrohen më së shumti në ndërtim rrugësh, ku parashikohet të përfundojnë disa segmente rrugore, të cilat janë ende në proces, si bajpasi Fierit, AI Vlorës, rruga Tiranë-Elbasan e të tjerë. Por kryefjala e diskutimeve për këtë buxhet ishte skema e partneritetit publik-privat që qeveria do të zbatojë për investimet e mëdha, për të cilat opozita ka shprehur shqetësim se në të do të përfshihen parat informale që vijnë nga aktivitetet paligjshme. Sa i përket mbledhjes së të ardhurave, ato parashikohen në 464 miliard lek, me një zgjerim nga viti aktual me 27 miliard. Këto parashtesë do të vinë si pasojë rritjes së disa taksave, por edhe për shkak të mirë administrimit fiskal. Vitin e ardhshëm qytetarët do të paguajnë më shtrenjtë taksën e banesës, tarifën e ujit të pishëm në Tiranë, cigaret, makinat e luksit, ndërsa nëntëmi biznese do të jenë subjekti tatimit mbi vlerën e shtuar si pasojë uljes së kufirit të TVSH-s.